Kjo nuk është një stërvitje e zakonshme, sa do të tillë duan ta shfaqin lojtarët e Partizanit. Kjo nuk është një seancë si të gjithë të tjerat, sepse po përgatitet derbi i katërti për këtë sezon, të cilin të kujt kanë shumë arsye për të mos e hedhur poshtë. Mbi të gjitha, sepse kjo është java që ata mund të shpallë kampion pas 26 vitesh, prandaj nuk mund të jetë e zakonshme. Tani le të kalojmë te gjërat e zakonshme. Përpara se stërvitja të fillonte, trajneri Skënder Giga mblodhi skuadrën, ku foli për kundërshtarin e radhës dhe rëndësinë që kjo sfidë ka për demat. Lojtarët vazhduan me disa xhirovrapi, më pas u ndanë tre grupe që zhvilluan ushtrimin me kuadrat me pasime të shkurtra. Më tej ekipi u vendos në urdhrat e përgatitësit të Atletico Rado dhe portierët në urdhrat e përgatitësit të portierëve Florian Ristani. Në seancën e sotme i vetmi futbollist që nuk u stërvit ishte Alban Hoxha, i cili është me rrufë, por të njëjtën do të bashkohet me grupin. Ndaj Bardhebluve në kampin e kush do të ketë rikthime të rëndësishme, duke filluar nga trajneri Skënder Giga. Klubi ka vendosur të shlyejë pjesën tjetër të dënimit për numrin 1 të bankinës. Delushi, Asani dhe Mensa nuk do të kenë mundësinë të luajnë derbin e katërt të kryeqytetit për këtë sezon, pasi dy të fundit kanë plotësuar numrin e kartonave të verdh, ndërsa mesfushori Vlonjat është dënuar nga Komisioni i Disiplinës me 4 ndeshje. Por trajneri Giga do të gozojë rikthime të rëndësishme, siç është Atanda, Lumre Xhepi dhe Egzon Belica. Të dielën dema do të presin në Selman Sërmasi Tiranën, e cila luan për mbijetesë, ndërsa të kuqt kërkojnë të marrin maksimumin ndaj rivalit të përjetshëm, ku përveç se duan të shpallin kampion, dëshira e tyre është të vazhdojnë triumfin në derbi tashmë prej 5 vitesh.